Tani kemi një deklarim të zotit Kurti se megjithatë pavarësisht testimeve gjërave do të ketë një varloj koordinimi me bashkësinë ndërkombëtare, me partnerët. Duke pas parasysh po ashtu se gjasa që të ndodhë një hapje shpejt nuk janë për shkak se Zodi Kurti pritet që gjasa java për në fillim të javës të udhëtoj për në SBA dhe kjo normalisht pas taj do të ndikon të besoj edhe në një afat të asaj se kur do të ndodhë hapja urës. Por në anën tjetër kemi pas taj edhe këtë deklarimin e Zodi Stano që tani e tha dhe me dhënë se nuk bëhet fjallë se do të diskutuat në dialog qështja urës, por thjesht do të diskutuat se si të zbatuat marveshja vitit 2015-2016. Tani edhe kjo kam përshtypjen se ka një vërloj loj fjallësh këtu nga dhe dyja palet, ndoshta tek Zodi Kurti shpesherësën se po e përdojë gjithë për fushat elektorale, me që tash jemi në kohë zgjedhjes dhe diskutimet për datën e zgjedhjeve veç po intensifikohen. Nga ana tjetër edhe Bashkimi Evropian sikur po i bie pishman kur po reagon ashpër karshi veprimeve të qeverisë Kosovës dhe pastaj vjen edhe me deklarata tilla që krijojnë një farë përshtypje sikur po tentojnë ta zbusin këto ose ti zbusin këto dallimet që mund t'i kenë për çështjet caktuara. Tani unë nuk e di saktë se çfarë mund diskutohet për zbatimin e marrëveshjes së saj përket urës, sepse është një marrëveshje e nënshkruar, e pajtuar, e dakorduar nga të dyja palët me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian dhe është pak sa e çuditshme të pritet se do të diskutohet prapë një marrëveshje që në parim i bie se ka marrë fund. Po në anën tjetër ajo çfarë unë besoj që do duhej ta kishte parasysh Zoti Kurti, qeveria e Kosovës, është ajo që pak a shumë e tha edhe vetë zonja Osmani dje, e që në parim është pak a shumë qëndrim i kundërt me atë çfarë dëshiron Zoti Kurti. Pra, në asnjë mënyrë Kosova nuk do duhej që të vijë në një situatë ku do të duhet ballafaqoheshin potencialisht, po them, policia e Kosovës, autoritetet e Kosovës me KFOR-in, e sidomos me KFOR-in amerikan. Fillimisht nuk do të donte askush dhe kjo nuk do të duhej Kosovës në asnjë mënyrë sepse normalisht kjo do të i hidhte një hije as pak të mirë qeverisë Kosovës, po dhe shtetë Kosovës. Dhe pastaj deri diku do të vinim tek ajo çfarë Zoti Stano ka paralajmëruar. Pra në rast se vje puna deri aty sa autoritetet kosovare do të ballafaqoheshin me KFOR-in, atëherë me të vërtetë Kosova do të rrezikonte që të mbetej vetme sepse duhet ta kemi një gjë parasysh Alba, ndërkombëtarët e sidomos KFOR-i NATO ka një merit të madhe për atë çfarë Kosova është sot. Dhe ne me gjithë faktin që nuk them se duhet patjetër që po themi të jemi gjithmonë të përulur për atyre për çdo gjë, megjithatë besoj që Kosova duhet të ketë kujdes, sidomos kur bëhet fjalë për NATO-n dhe karshi saj dhe po ashtu për SBA-n, sepse them drejtën ajo çfarë është goxha interesant, pra po them për te këtyre reagimeve që mund të konsiderohen paksa të tepruara se të çuditshme ndërkombëtarëve për fshi këtu edhe Bashkimin Evropian edhe SBA-n. Besoj që edhe SBA-ja në këtë rast nuk do të kushtimisht po them nuk do të zgjonte alarm për ndonjë rrezik të mundshëm që mund të cilë hapja urës pa një koordinim më të gjerë, nëse nuk do të kishte diçka të qëndrueshme ose të vërtetë në gjithë këtë rrezik, po them të ndonjë tensioni apo edhe qoftë një rrezikimet e ushtarëve të furit, çfarë prapë po them, kjo gjë nuk do duhet të ndodhte Kosovës në asnjë formë. Kosovë, një detaj gjatë asaj që ishte njoftuar nga zëdhënësi Bashkimit Evropian Peter Stano është në interesin e Kosovës të dëgjoj miq dhe aleatët, për ndryshe njeriu rrezikon të mbetet vetëm. E citove edhe pak më parti. Nën rjeshta, a lexohet si një formë kërcenimi, pra që me patjetër Kosova duhet që të jetë në të njëjtën linjë me aleatët? Duke ditur edhe qëndrimet e Kurti që shumë shpesh janë kontradiktore me SBA dhe jo vetëm. Po, unë besoj që ndoshtë ai qëndrimi më korrekt që tani do të duhet të ishte ai çfarë paka shumë edhe kërkoi dje zonja Osmani në deklarimin e saj, ku realisht normalisht mbështeti idenë që duhet këtë koordinim dhe normalisht Kosova duhet, nuk po them tjetë dëgjueshme në kuptimin deri në skaj, deri sa të mbështetet për muri, po duhet pa tjetër tjetë e koordinuar me aleatet e saj, e sidomos me SBA-n, sepse prapo them ne duhet ta kemi parasysh se jemi këtu për fatin që NATO dhe po them shtetet kryesore të botës kanë qenë në anën tonë para 25 viteve, po në anën tjetër nuk do thotë që duhet pajtohemi me gjithçka
Dhe kjo pastaj vjen tek ajo pjesa ku pak a shumë zonja Osmani dhe zoti Kurti dakordohen që më të vërtet ura ibrit, çështja urës së ibrit nuk mund të diskutohet në dialog më. Qoftë edhe për idenë e asaj çfarë zoti Stano ka thënë se a duhet të diskutohet vetëm çështja e zbatimit të kësaj marrëveshje, sepse prapë them, është një marrëveshje e nënshkruar, e dakorduar nga të dyja palët me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Gjitha investimet në urën e ibrit dhe ideja për të hapur dhe gjithë plani për hapjen e saj, qysh në vitin 2015, 16, 17 me radhë që kanë qenë të parapara, ka ardhur gjithçka nga Bashkimi Evropian. Dhe tash besoj se nuk ka nevojë dhe bukvalisht nuk ka as hapsinë që diskutohet për një çështje të tillë. Ajo çfarë duhet bëj Kosova është prap, po them, koordinim me aleatet në mënyrë që i gjithë ky plan të realizohet pa po them sjell ndonjë problem tjetër që mund shkaktoj pastaj tensione, qoftë në veri, jo vetëm mes komuniteteve, po prapo them ajo çfarë është më rrezikshme gjasa që të ketë konfrontim mes autoritetit Kosovës dhe këforit, sepse në fund të ditës një gjithë duhet të kemi parasysh, edhe nëse qeveria Kosovës, autoritetit Kosovare, ndërmarin hapa që urat hapet, largohen barikada ato pengesa që janë të vendosur aty, unë jam shumë i sigur që nuk do të thotë që kjo do të ndodhe me topër do të largohen edhe karabinierit italian apo makinat e këforit që rrinë gjatë gjithë kohës aty. Dhe kjo pastaj normalisht do të cilte eventualisht edhe ndonjë po them konflikt ose përplasje mes autoritetit kosovare, policisë dhe këforit, dhe kjo do të ishte absolutisht e panevojshme dhe shumë e dëmshme për Kosovën.